Selam aleikum, olla të ruaj të hoqë dhe ishtë atë të ju pjesë një pytje. Unë jetoj në Gjermani dhe shpesh po më ndodhë me punu darë shpijit të më thonë bitë 82 km. Dhe pytje ime është a lejot me shkurtu namazin dhe edhe nëse vazhdoj punën me në një bëhu shtelë me shumë se të janë. Kjo qështë ka lidhe se kur besimtari e merë statusin udhëtar. Që në kupton, kur konsiderot dhe dhëgarit të uhtar, jo person që është në vendet e ti. Po, buqë edhe këtu disa përshemë të thëjmë, jashtë të qytetit ose 82 km? Ashtu, ashtu. Rëdë kësaj tematikës, djetar kanë mendime, ndonë mendime të ndryshëm. Ma dje, disa djetar kanë grumbulluar më shumë se 15 mendime se kur konsiderot personi o tharë dhe merë statusin o tharë, që në kuptonë, namazin mund të shkurtonë, mund të bashkonë, i ka disa lecimin nga anë Allahu Gjelshanu, agjerimi Ramazanit nuk e ka obligim të mëzdoshëm, pasi që nuk ka në vend të vetë, edhe kështu me radhë. Ka mendime të shumë ta, disa djetarë bëjnë qëndrimin, do e mëzdo të jetë lartësia nga shtëpia vetë apo vatani, bi 80 km, për ta llogari edhe konsideru vetën udhëtar. Edhe ta shkurtoj namazin, apo ta nxjetën apo ta bashkoj namazin. Disa thojnë, më shumë se kaç kilometra, disa thojnë, mjafton robi të largohet nga qyteti vet, disa thojnë se mendimi që është më i sakt dhe më i qelluar, nëse një person ku jeton në atë vendin, jeton edhe nëse largohet nga qyteti vet, edhe tradita dhe zakonet aty ku vetit ku jeton, e konsideron dalin nga qyteti, apo një largësi e konsideron tek zakonet dhe tradita këti vetit, se është udhëtar dhe largim nga vendi vet, prej atëherë fillon kjo njeriu ta konsideron vetën udhëtar. Kështu që kjo çështje ka hapësirë. Me pyetja, nëse ka më shumë se 80 km, po, lirisht kjo njeriu mund të shkurton namazin. Dresa ditë ka. Edhe ta bashkangjite, nëse namazin i ka 2 rëqatë, nuk shkurtohet fare. Po, shkurtohet namazin cili ka 4 rëqatë. Si ose namazin i këndijës, drekës, namazin i këndijës, dhe namazin i jatsijës, si ka 4. Nga 4, shkurtohet në 2, edhe mund të ngjite në bashkangjitë. Namazin i drekës dhe namazin i këndijës, nga 2 rëqatë i bashkon. Jatsi i akshami betë 3, nga se nuk shkurtohet. Jetësia nga 4 bëhet 2. Edhe dërsa ditë kjo zgatë, edhe këtu ka debat i madh, thonë disa dietarë, duhet 4 ditë. Nëse ka më shumë se 4 ditë, më ky njeri nuk llogaritet udhëtar, po është i vendit. Disa thonë jo 5, disa thonë 10, disa thonë 15, më së shumti, disa thonë nëse nuk di sa ditë, vetëm se jenë nisë për një kohë shkurt, dhe ka zgatë periudhë e gatë, atërë kjo akoma e ndjenë vetë e në tharë, po ne themi kështu. Nëse vërtet kalon më shumë se 2 javë, më shumë se 15 ditë, edhe ku shkon në atë vend, e ka të sigurt vendi ku jeton, ku pushon, ku ngron, e gjen veten të lirë më shumë se 2 javë, ky nuk e shkurton me namazin, pa namazin të rrej gjithë. Kjo është mendimi i im që unë anoj, edhe pse sikur të tregova më herët, edhe këtu ka mendime të ndryshme dhe të shumta. Mirë po besoj që kjo është më e sallë dhe më e qelluar, nëse kalon më shumë se 10 ditë, je duke nisur se e këtë çarse më shumë se 15 ditë ndesh, 20, apo 1 muaj, apo 2 muaj, edhe ke vendet të sigurt, e ke banesën, ke hajt dhe pijen, atërë mo te me statusin si i vendit me qenë, namazin e falë komplet, duke mos bë asë shkurtim, asë duke njëtë, Allah e di, mësë mirë të. Allah e përgjigjë.